Vllaznia në voleybol për femra ka humbur edhe në ndeshjen e dytë të kampionatit. Kësaj here vajzat shkodrane janë mundur nga ekipi i Skënderbeut në një ndeshje që pati rivalitet të madh. 3-2 në favor të korçareve përfundoi ndeshja. Trajneria e vllaznisë Sadie Gogaj pas këtij takimi tha se justifikon këtë humbje duke padur parasysh problemet që ka padur kjo skuadër me largimin e trajnerit malazez Nebojša Grabes. Trajneria Gogaj thotë se objektivi i vllaznisë këtë sezon është renditja mes katër ekipeve më të mira. Skuadra vjen me objektiva të qarta, por ne isha soqme që me të vërtet shumë e bukur, vëroj emocion, 3-2 fitoj Korça, por njëra do të fitonte, duke pas që edhe ekipi pati disa probleme, dhe me thanë unë e justifikoj në ishën e soqme, me këtë rezultat që arritëm sat. Cila do t'jene objektivët e vllaznisë? Objektivi është që dohim në katërshe dhe besoj se kjo është plotësueshme. Është e mundshme? Është shumë e mundshme. Trajneria Gogaj nuk preferon që të komentoj shumë mbi largimin e trajnerit malazez Grabes, por thot se nuk ka qenë ajo shkak për largimin e tij, ndërsa pranon se ka patur debate për punën, por jo mos marrveshje. Jo, absolutisht nuk kam asnjë koment, vetëm ka qenë lajmet kanë qenë të fryra nga media. Sepse unë nuk kam pas asnjë mosmarrveshje me trajnerin, absolutisht ja. Ai ka pas, nuk ka pas kontratë me klubin Vllaznia. Ka qenë kalimtar, ka kry detyrën e tij, e kam respektuar për punën. Debate punët që janë të pajustifikueshme, por unë nuk jam ba asnjëherë sebeb për largimin e trajnerit. Është larguar me dëshirën e tij. Është larguar me dëshirën e tij. Vllaznia në voleybol për femra nuk e ka nisur mirë këtë kampionat, duke humbur në javën e parë në transfert me Partizanin dhe së fundi me Skënderbeun. Në javën e ardhshme pritet edhe kthesa e vajzave kuqe blu.